Jo, more, jam i palodhshëm, mu pas lodhën, na nuk ishmi folë shqip sot. Që tash janë 38 kejt. A mendon me rrit numrin? Po, e kemi një shtallën që ati. Qëto e kena lopa me brina, a? Po. Po, më konë që kemi vendos me shit, ban 2500 era. Këtë pilota së në bohën. Baca e lodh. Jo, more, jam i palodhshëm, mu pas lodhën, na nuk ishmi folë shqip sot. Ah, Këka i fort. Po, Më trego pak qysh je sot, qysh po shkon puna këtu me lop. Nuk ka keq, mira. Mira. Edhe unë e kam leverdi, po edhe shteti ka. Se kur ka populli, ka shteti. Kur ka shteti, ka populli, ha? Po, qysh të thuj. E, mirë është, ju falenderoj. Më trego pak sa krerë me lop janë. Po unë e kum pasën fermë edhe ma heret, kur janë konë garat e ku mojtë venin e parë 3 vjetë në komunë. Po që atëherë në pandemi i hupën garat, edhe metëm që ati ku jemi. Unë gjithë një jam konën interesu. A është trashëgimi, a vetë ke pas qejf? Jo, vëllaj, trashëgimia. Po më varët, një herë kum punu tregti me të. Po, e mas tregtije, të vani kum nalën një pes, të një pëj pese, janë bo shumë. Po, E tash sa janë? Që tash janë 38 kejt. 30. A mendon me rrit numrin? Po, e kemi një shtallën që ati. Po, lakshtim edhe ftoft, punimi të punu, se 30 metra me 12 e kemi nisë. A po keni ndihma, subvencione? Po. A je kënaqur? Po. Nuk ka keq. Nuk ka keq se me një kohë kemi dhonë që ta janë të na dhonë qeveria. Po. Qëto e kena lopa me brina, a? Po. Që sa i thujnë, a? Që kjo me brina, që ajo, ato janë shite. Çfarë, sa kushton kjo? Çfarë race është? Me ble? Po, sa e shet? Po, më konë që kemi vendos me shit, ban 2500 era. Po. E, apo ki hargjimin tu? Po, normal. Normal, po. Sa po të shkojnë hargjimin tu? Po, si vjetë nuk u po, ke thati madhë. Mas forme silazh kemi deshtu shumë. Silazh e misrit, apo kollomos qysh mi thonë. Po, nuk ka keq. Nuk ka keq, Apet ja kemi arrit. E, a vazhdojna me ecë pak? Po, Edhe ti këqyrëm. Po, more. Hajtë, vazhdo ti. Edhe tregam me kënë kujdesësh. A veç vetë i mon? Ja. I mon dikush? Ja, ja. E kam nitën, djalin e djalit edhe dy punëtorë. Të rritë, pse s'po e dojnë këtë punë? Këta të rritë, po. E, nuk është mu menon mu bon pilot, ma pak problem. Këtë pilota së në bohën. A mo, a ja shehojrin si punë? Po, po, ja ka se kum shi 6 euro një kile veç. Ja vlen. Po, aj që i do, aj që si do, le të mot pilot, le të drejton balonën. Thonë se me i lutën s'ka nevoj, mos me ikë prej pune. Ma mira me punu në puna tona, në vend tonë, se me kap kryet në dore, me shku në për dujon. Se vërtet, faleminderit shumë. Në shosh. Ul, apo ta qëtë ul që është me nej? Po, vallahi. 74 vjetë. A ke punu po thu valla? Po. Keje, kumpira, pasul, lokna, tarat. Nuk është shtrejt. Se ju na tranut vëlla ju, shumë Jo, shtrejt e keni. Nuk është shtrejt se pa do të më qunë 5 sahati, me shku me mi, një vadit, mi sërbik. E që është për neve? A? A ja ke pa ojren? Po, që është jo? Përshëndetje miqtë e mi nga unë Adea. Sot kom marrë në pazarin e Malishevës këtu të natishëm. Veç nane babqe s'kesh. E për më shumë detaje se çka kanë qitë me shit, me pa bashkë, hajdeni me neve. Ul, apo ta qëtë ul që është me nej? Po, vallahi. Po. Punëtori, a do të me nejtë punëtori ullë? A do të me nejtë punëtori ullë? Ja, çfarë? 74 vjetë. A ke punu po thu valla? Po. Qa ke punu? Unë, Puna e pare, a mon me? unë kom punu gjithë në tregti. Gjithë me tregti. Po. Me do që ti ta urit grinë. E më tregon pak qysh i sheh çmimet sot. Po në thash po, unë për shembull, unë të honin që e sheh që të për shembull 5 euro. Shkoj pa kushte e jep, e jep për 4 euro. E pse 5 euro më shtrejt? Po s'kom llogari 4 euro me ja unë. Po, veç në Kosovë jena, sa s'me kena llogari me bli. E, po shkon me bo, që ashtu. A do të qejt bile pak, pak, ma, ma lirë. S'ko ma lirë, e jep ma lirë se unë, thash po. Po. E, a mjafton për me mbajt një familje kjo rrugë? Për fitime, a mjafton? Ja, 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 vetëm për shembull që është në tregti të madhe, që ka kështu që ka. Unë këtë e kam të ndërnjerë jam, me jetu që të qysh. A mo me duhan të pas këshitje bërë? Ke duhen gjihen? Po, valla, shumë lirë. Sa po arrin me fitu? Po të muje. Sa po muj? Sa po më nesh? Po, valla. Sa o kjo? Valla, sa s'muj me fitu. Shumë, a? Shumë mos kallë drejt me traj shraj. Faleminderit shumë. Lodhesh, Ka pak. çka kena që çka ke dalë me Ke kumpira, pasul, lokna, tana. Drejt, të na ti pas këtë. Eh, tana. Veç veç me shtru iftarin ka veta. Po, veç më shtru iftarin. Bravo. E, Sa po shkon? Kush? Një, një thos. Patate. 3 euro. Qepën 1 euro, 2 euro, 10 euro. A mos është shtrejt bre 3 euro, a? Nuk është shtrejt. Se ju na, na tranut vëlla ju, shumë Jo, shtrejt e keni. Nuk është shtrejt se pa do të më qunë në 5 sahati me shku me mi. Mi vadit, mi stërbik. E që është për neve. Are me shit ma shtrejt. E po tash. A më po? Qa thë që kena tjetër, a jenë loknat me ty a ju? Po e loknat. Edhe pasulje. Po, po, krejt. Hajde shkova pak te pasulje, te shkova ki pasulje në mirë. A i kit miell na vet këtu, apo? Miellë, miellë. Që sa mirë është me qëtë punë? Që, që 20 vjetë, 30. Po, A ja ke po hajren? A ja ke po hajren? po, që është jo? Do të më qunë 5, për me, me, me punu që tu. A po një mëna e kësha veç vet? Që po, o, që po, po. Sa po del në fund muajit? A, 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 a pe keni rrugë gurbetit aja? Ja, në rrugë gërbetit, jo, pas nuk del. Po, mjaftueshëm, a? Po, Që pak. ora. E ora sot 3 euro, a? 3 euro. Që, Çmimet e arsyeshme. Qëta është? Po, ka një 30 jam të shit. 1.30. Po. Qata? Thënë për me mjell, ka një e gjysë. Apo është mjaftueshëm? Po, mjaftuesh, mirë është, ka më bon, pa ditë. Çmimet. Qysh po i sheti çmimet këtu? Ka një 30 jam të shit. A është, a punon e diçka tjetër a veç Veç me bujqësi. veç me bujqësi? Po. I ke tua dhe me. Po, të minja ti. A ma mirë që shtë vetë, mi miell e mi shit. Po, po, me diku se me blez, tani kur gjë ma pak E. kohë parë. Këtë hapësirën këtu e keni prej? Privat është, e pagujmë. Jo, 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 privat është, pagujmë, po, hymja 5 euro.